Super okazion! Ulet çmimi i lokalit Aloha bashkë me bodrumin. Nga çmimi 215.000 euro, tani e gjithë kjo pronë biznesi do të shitet me çmimin fantastik dhe të panegociueshëm më 160.000 euro, ose ndryshe 600 euro metri katror. Pronë për të mos u humbur. Okazion për të mos u humbur. Shitet lokali Aloha i kompletuar bashkë me bodrumin. Lokali ka sipërfaqe të brendshme 120 metra katror. Disponon në total 13 tavolina, është i arreduar, kompletuar e komod. Ndërsa veranda, ambienti i jashtëm, ka sipërfaqe 120 metra katror, disponon 12 tavolina dhe është e gjelbëruar. Aktualisht lokali është biznes aktiv. Ambienti në katin nën tokë ose bodrumi ka sipërfaqe 146 metra katror. Është investuar totalisht dhe aktualisht funksionon si biznes sallë lojrash elektronike. Gjithashtu, këto ambiente disponojnë dhe një hapësirë magazinimi mbrapa pallatit. Adresa: Elbasan, përballë Fakultetit të Ekonomikut.